Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. I dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak i ka informuar ambasadorët dhe delegatët e Bashkimit Evropian për vitin e tij të parë në këtë detyrë. Lajçak përmes një postimi në Twitter ka bërë të ditur se ua ka shpjeguar planet për javët dhe muajt në vazhdim. Ai ka shtuar se është inkurajuar me mbështetjen e fortë të gjitha shteteve antare të BE-s. E ambasadori Gjerman në Kosovë në një intervist për RTK-n, zgjedhjet i ka vlerësuar të rëndësishme për Kosovën, duke pasur parasysh dialogun me Serbin, pandemin dhe zgjedhjen e presidentit. Ai ka kërkuar proces transparent dhe fair zgjedhor, derisa ka shtuar se pas zgjedhjeve pret vazhdimin e bisedimeve me Serbin deri në arritjen e një zgjidhjeje. Në një intervistë për Radio Televizionin e Kosovës, ambasadori gjerman në Kosovë, Jorn Rode, ka folur për rëndësinë e zgjedhjeve që do të mbahen në vend. Ai ka thënë se duke pasur parasysh në një mënyrë jo stabilitetin e qeverisjes në Kosovë, shpreson që pas këtyre zgjedhjeve do të jetë një qeveri e qëndrueshme, e cila do të mund që ndoshta të qeverisë për një mandat të plot legislativ. Ambasadori po ashtu ka ftuar që të ketë një proces të duhur, respektim të procedurave, që këto zgjedhje të jenë transparente. Normalisht që unë jam pak, në zgjedhjet e fundit, pati një mision bikëqyrës nga BE-ja, që publikoi një raport 80 faqesh me 23 rekomandime. Fatkeqësisht, mund të them që jemi pak të zhgënyrë, që këto rekomandime nuk janë zbatuar dhe nëse do të ishin zbatuar si që duhet, ndoshta do të kishim më pak diskutime për çështja si regjistrimi votuesve, transparencë ose barazi. Ambasadori ka folur edhe për dialogun si proces shumë të rëndësishëm për vendin. Kemi shumë shpresa që përfaqësuesi special i emëruar kohë më parë, Miroslav Lajçak, mund të çojë përpara këtë proces. Fatkeqësisht, kemi një vonesë tani, shkaku i zgjedhjeve këtu, por mendoj se ajo që kemi nevojë nga të dy palët është që palët të gjejnë një zgjidhje për të gjitha çështjet e hapura, qoftë asociacioni i komunave serbe, personat e pagjetur, çështjet pronësore. Ai ka përfunduar duke thënë se nëse të dy palët janë serioze dhe janë zotuar se duan normalizim të plotë të marrëdhënieve, kjo do t'ju hap rrugën drejt Evropës. Ambasadori në këtë intervistë foli edhe për çështje dhe problematika tjera në vendin tonë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë e pandemisë, 5 persona kanë vdekur, duke quar kështu në 1514 numrin e të vdekurve. Si pas institutit, janë testuar 2303 mostra të marra nga SSHK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, prej të cilave 318 kanë rezultuar pozitive. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 214 pacient, derisa numri përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është 53.231 raste, kurse numri i rasteve aktive është 6.659. Në Kosovë është ngritur alarmi se personat që tashmë e kanë kaluar virusin COVID-19 po reinfektohen. Përveç pacientve, në mesin e të prekurve për herë të dytë me koronavirus janë edhe mjekët. Në Kosovë është ngritur alarmi se personat që tashme kanë kaluar virusin COVID-19 po reinfektohen. Përveç pacientëve të tjerë që po reinfektohen, në mesin e të prekurve për herë të dytë me koronavirus, po dalin të jenë edhe mjekët kosovar. Në mesin e të reinfektuarve janë edhe dy anesteziolog të QKUK-s. Detaje për gjendjen e tyre dha drejtori i klinikës së anesteziologjisë Nehat Baftiu, duke sqaruar se ata po trajtohen në shtëpitë e tyre. Dy nga personeli shëndetësor, dhe me thonë, janë në smu për e herë dytë, dhe me thonë, mungoj, pej par një. Janë dy anesteziolog që janë me COVID pozitiv. Për shenjat e tyre, këmi bisedu me ta, kanë qenë janë mirë, këmë bisedu gjitha ditë bisedaj, edhe me të dytë bisedaj, janë mirë, momentalisht, po kanë darë pozitiv. Por, si e shpjegojnë infektologët, infektimin për herë të dytë me COVID-19. Tashmë janë konfirmuar rastet pacientve të cilët ose qytetarve të cilët janë reinfektuar ose janë infektuar për herë dytë me virusin SARS-CoV-2
është një numër jo i lartë dhe gjendja tyre shëndetësore për asa kemi informatat vazhdushme ka qene mirë dhe stabile. Pra ka raste të reja të infektura. Ta është nëse më prit një si infektolog, pëse është e mundër kjo? Është e mundër për dy arsye, qoftë për shkak të ndryshimeve të mundshme që mund të pësojnë viruset, por arsyeja më e madhe mund të jetë fakti që ende nuk dihet se sa zgjat imuniteti pas kalimit të këtij virusi. Megjithatë, vaksina anti-Covid ende nuk dihet saktë kur do të arrijë në Kosovë. Anëse ministri në detyrë i shëndetësisë Armen Xhemaj po deklaron se gjatë muajit shkurt ajo do të jetë këtu për pa dhënë ndonjë datë të saktë. Megjithatë, deri më tani në bazë të profesionistëve shëndetësor, koronavirusin e kanë kaluar mbi 53.000 persona në Kosovë. Hetuesit e inspektoratit policor kanë arrestuar mbrëm 3 zyrtar policor në stacionin policor të Gjakovës në ndyshimin se kanë kryer veprën penale keqtrajtim gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare dhe lëndim i rënd trupor. Po ashtu IPK ka bërë rekomandimin për suspendimin edhe të 4 zyrtarve të tjerë policor. Sipas IPK-s, departamenti i hetimeve ka pranuar një ankesë nga një qytetar për tejkalim të autorizimeve policore nga disa zyrtar policor në komunën e Gjakovës. Sot mbahet seanca fillestare për vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović. Avokati Musa Damati ka bërë të ditur se deri më tani në këtë proces janë ngritur 3 akuza. A i tha se është e papranueshme shtyrja vazhdueshme seancave në mungesë të përmbushjes së detyrimeve ligjore për të siguruar gjykim të drejt brenda afateve të arsyeshme kohore. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 11:00. Mirupafshim.